Kemi tre vjetë pa uparë bashkë pas akuzave dhe kundur akuzave në distancë. Ju kam bërë ftesë vazhdimisht. Ju kam bërë asni akuzë për ju, unë kam parë që keni qenë në përmale dhe mirë sa u këthyet në qytet. Zotirama jetë në malë është mëjë sigurë se në qytet, këto po e provoni dhe ju, sepse keni kohë që ishtë një spusuar ke... nga tirana në, në Surell. Batutat e njësje se emisionit para e lemëruan një mbrëmje të gjatë me debate dhe përplasje mes skruëministrit e Rama i cili u rikëthuje pas tre vitesh në një intervjist për balë gazetarit Qimpeka. Kruëministri u balafashua me deklaratat e ti për gjyqin me gazetën Bild në një kokur u të nga padia me gazetën për shkakt të darkës miqësore me redaktorët e kse gazete. Takimi me shefat editorialist gazetës ishte vërtet i takim Breslionës më duk krecisht e pa modivushme e vetës që të vazhdoj gjyshin, këshu që me këtë rast kurseva dhe disa uh, të hola nga arka e partijës socialiste. Po, ta kemë ka një rëzorë, së të rikojë minister dhe audio përgjimë të vazhdojnë të jenë në faqin e bild. Por me qenë se një ka një rëzorë vetëm pas një darke me, me, me gazetarë ju a regulojë një dajk me Juli Rakipin, i cili ka borë tjesht një komet në dajush dhe keni paditur, ditur, me këtë rast mund të rëhiqeni. Jo, jo, nuk është nuk është absolutisht e një të gjë. Ndërsa Shqipria po jeton prej dy muajsh në në frikën e pandemis, në qim peka live, krujë ministri u pyet për numri në ullët të testimeve, të cilat organizata botërore e shëndecis, i ka pasur krujë fjal të rekomandimeve. Për që, do të stonë? Pse? Kushe vendosë? Këto, këtë, një minut, minu. këto nuk janë analiza gjakë. O bëshëja nuk është Vatikani, një komitet ekspertës për pandemi, që drejtojt, që mes tyre ka dhe 4 persona që nuk janë mjek, se po plasin për që nuk janë mjek, dhe drejtu e komitet ekspertëve që djemon pun të morën vesh, që ka një drejtu me shkres, nuk është virolog, është neurolog. Ta një neurolog është se ka nevoj të qetësoj qeverinë dhe tua heq frikën nga gripi, apo kjo pasta nuk është më komitet ekspertës, po është komitet partijës, zotë Tani, unë me, dhe më dikojnë dies, po minimumi që mund të bëjë unë është që këtu të ndaloj përgojimi në atyre njerëzve, të cilët ndërkoj që unë edhe ti bëjmë naturisht punën tonë, po si do qoftë, si qoft, nuk jemi në vijin e zjarit, janë në vijin e zjarit. Rama o vendos për balë fakteve lidhën me përqindje e bugjetit që ka shkuar në funksion të paketave ekonomike, por nuk arriti të jepte një shifër të plot, se sa parat të bugjetit do të shkojnë në ndim të qytetarve nga 750 milion euro që qeveria ka planifikuar si fond. Nga 750 milion euro, sa milion euro do shkojnë për paga dhe në fund të paketës të trejtë të rama? A ke një shifër? Morë zotri, do të gjoshti apo do më bërtasë është gjithë kohë të shqipë, më më Shefi i qeveris nuk ju përgjigj as pyetjeve të gazetarit Qimpeka lidhur me inceneratorin e Elbasanit. I kishën 30 milionëra dy persona nga buxheti i shtetit që në llogari bankare kishin 1000 euro dhe pas dy javësh ato që kanë marrë me 30 milionë euro e kanë shitur tek italianët në 15 milionë euro. Ato letrën, nëse ti mendon që ka ndonjë vlerë nga pikpamja e akuzës tënde, merret choën prokurori dhe bëj çadush. Kryeministri u jet ngusht edhe kur në qendër të debatit u rikthye lajmi i syri.piknet për Tërmetin, të cilin kryeministri në atë kohë e ktheu në një temë të ditës duke shëshëruar në polici, gazetarët dhe suri piknet. Krifute me qëlim një panik masiv në populat, në kulmin e stresit nga tërmeti dhe së kërkojnë ndjes. Ndjes, pra të që është borë qatë në dhe për tre minuta është hequr, dhe është pushuar gazetarët dhe në momentin që ju i sodat policin. Dhe këto e keni të provuar më të gjithë policit. Ndjes publike dhe në kur isha jashtë, ndjesë publike, butem. profesionalisht e pa planushme. Keni terrorizuar një familje, për një lajmë të bëmë vlushit dhe më patrupsin më të madhe, në momentin që dojnë jemi vlushit me prova, i keni ndërprerë jetimet. Nuk, nuk më fut do të në këtë... Pa nuk të fut do të sepse, a... sepse je pengi, a... pengi tyre. Më lërë... Je pengi ative primës, të të rama. Nuk më primje. fut... Pengi ative Nuk më fut do të në këtë uli. Më lërë... Vashdojnë, vashdojnë. Më lërë të mbaroj. Po ju publikoni pa me të algjeriz dhe thoni shqiptarëve këshu do ju rafsin së pajnë, skarkojnë edhe më krasoni me lajme në një gazetajt që nuk pas ka pas dhjetë në geografie, kësë Tani, Tani. Është një gjë që ka ndodhur të zëti. Mirë. Jo, Sbesese mirë, jo, shumë mirë bëre që ma the. Dakor. Shumë mirë bëre, shumë mirë bëre që ma the këtë, pse mos ma thoje, që ka këtu? Në një vëllë në Aurelit E ka... Unë kërkova, unë, unë kërkova ndjesë edhe për Aurelit, ju një kërkua ndjesë për vete. Një minut, një minut. Lajmi ju, ishte juaj, unë nuk e shtoj se ishte pa dashë. Atë e kam postuar duke e ditur që është në Spajnë. Në intervjistën për Syri Televizion, Krye Ministri shpjegoj edhe arsyen se përse nuk pranoj ftesën e Albin Kurtit për një mbledje të përbashkët në funksion të përbalimit të krizës nga Covid-19. Nuk e kam parë të arsyshme një takim të tilë propagande, se qëfar do diskutonim ne Pisa. në ato format për të marë masa dhe cilën pandemi do luftonim ne me atë në atë format në ndërko që kishte edhe probleme që ju i dini në Kosovë, unë nuk e di, po për mua ishte thjesht një shfaqe që unë nuk e konsiderova të arsyshme që të mërja pjesë. Edi Rama, duke se e ka ndryshuar qëndrim që nga hera e fundit kure cilëson të fitorin e mundshme të presidentit Donald Trump si një fatkesi për shtetet e bashkurat Amerikës. Fitoria e Donald Trump apo zgjedja president e Joe Biden? e kam të pamundur të përfëshiem në këtë në këtë duel, sepse i kam shumë miqë që dy. God forbid, I think uh, would harm a lot uh, America and would harm a lot the democratic world because he at the end will have to do At least some of the things he's saying he will do. And then, of course, it will be very, very harmful.